Mirëmbrëma shikues të nderuar të Radio Televizionit Dukagjini. Është ky edicioni I parë për këtë javë I Debat Plusit. Rrallë I kemi dëgjuar oficerët të këflasin. Shpeshherë I dëgjojmë politikanët të këflasin për fillimet e luftës së armatosur, për fillimet e rezistencës së armatosur në Kosovë. Dikush I merr vetëm grupet e para, dikush I merr krejt ndryshe, por sonte në emisionin Debat Plus do kthehemi prapa në histori. Do shkojmë tek vitet e largta për të folur me njerëz që e filluan dhe ishin aty për të krijuar rezistencën e parë të armatosur në Kosovë. Kam të ftuar Ismet Ibishin, zotëri Ibishi, kënaqësi që të kem në studio, faleminderit që sonte jemi ne. Mirëmbrëma, respekt për ju dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e Radio Televizionit Dukagjini. Koordinator për Sloveni e Kroaci. Kam Saim Tahirin, zotëri Tahiri, faleminderit që keni pranuar dhe jeni përgjigjur ftesës pozitivisht për të qenë pjesë e këtij 1 orë 30 minuta të tjerë bashk për të shpaluar se si ndodhi rezistenca, kush ishin njerëz që e bën rezistencën armatosur. Faleminderit që jemi ne në Debat Plus. Faleminderit ju për ftesën, është kënaqësi e mia. Koordinator për Zvicër dhe Kosovë. Rol I jashtëzakonisht I rëndësishëm duke pasur parasysh edhe diasporën atje dhe kontributin e çmueshëm të diasporës si në Zvicër ashtu edhe në vende të tjera. Kam edhe Hamz Morinën, shtabi I Mbrojtjes në komunën e Ravecit. Zotri Hamz, faleminderit që në emisionin Debat Plus. Faleminderit për ju për ftesën. Të kam shtëpisë sonte, duke pasur parasysh që këta I kemi pasur me detyra të tjera. Faleminderit që jeni në emisionin Debat Plus. Faleminderit për ju. Zotri Ibishi, po fillojmë me ju. Si u kontaktuat për herë të parë? Kush ju kontaktoi? Cili ishte roli juaj? Si u angazhuat? Keni pasur rol edhe në Sloveni? Presnit që lufta të ndodhte fillimisht në Kosovë, shpërtheu papritur në Sloveni. Cili ishte roli juaj konkretisht? Po, para se gjithash, mund të them që ne oficerë shqiptarë atëherë në armatën e Jugosllavisë ishim të vetëdijshëm që shumë shpejt do të vijë deri te shpërthimi I luftës, por gjithmonë kishim atë parasysh që mund të ndodhë në Kosovë dhe duhet përgatitemi që të vim në ndihmë popullatës sonë. Por me gjithat, unë isha oficer I forcave ajrore në Sloveni, kur shpërtheu lufta në Sloveni dhe na gjeti ende pa institucionet tona të Kosovës, cilët pritshim se do të na japin direktiva se si të veprojmë si oficer, po edhe si ushtarak në tërë ushtrinë e Jugosllavisë, duke ditë se erdhi deri te shpërthimi I luftës në ish shtetin Jugoslav. Atëherë morëm iniciativën vetë që të bëjmë ato që në duke më e mira për ato rrethona dhe atë kohë dhe filluam që t'i largojmë ushtarët shqiptarë që gjindeshin atëherë në armatën e Jugosllavisë nga ushtria dhe dikur edhe vetë të largohemi nga një ushtrie cila veç filloi sulmet ndaj popullatës për të cilën ishte për të mbrojt, jo për të sulmuar që në atë rast ishte popullata slovene. Ne dulëm në krah të atyne që mbrojshin vendin. Po, mes kohë, du me thonë, si detyrë prioritare ne oficerët kishim se si t'i largojmë ushtarët, t'i strehojmë shqiptarë dhe t'i largojmë në zonat të ndryshme dhe këte ja dolëm falë shumë kolegëve tonë, si që është edhe Naj Maloku, po dhe aktivistëve të ndryshëm që të popullatës civile që... E kishit problem nga të rreshtoheshit duke pasur parasysh që ishte pozicion krejt I paqartë, të ishit neutral, apo t'i bashkangjiteshit një ushtrie tjetër? Për momenti dëshirëshin që të largojmë ata që ishin më të pafajshmit, ushtarë shqiptarë që gjindeshin në ta quj rrezikun permanent që të futen në vijat e para të luftës, Sloveni, këto që me shumë thëmë burje arritëm oficer të pak që ishin shqiptarë që t'i largojmë dhe në Sloveni ne arritëm që mos të kemë viktima. Po, kjo nuk ndodhi njësoj në Kroaci. Kështu që pas sukseseve që kishim aty, ishte kërkes e aktivistëve shqiptarë në Kroaci që të dalë ndihmë që po të njëjtën gjë ta bëjmë edhe atje, t'i largojmë nga rreziqet
ushtarët shqiptarë që ishin numër jashtëzakonisht madh, se kryesisht atëherë ushtarët shqiptarë i çojshin në ato vise të Dveriut, ta quajmë në Sloveni, Kroaci, largoheshin thëmë nga vendlinja, kështu që i kishim në shumicë atje. Edhe kështu që në Kroaci, pas disa detyrave që kisha në atë region, dhe dëshiroj që të mbahem një momenti jashtëzakonisht të rëndësishëm kur ne fillojmë të edhe aktivisht punojmë për në fushën e përgatitje për luftë në Kosovë, është që të krijojmë një grup të quajmë oficerësh të cilët do të marrin fatin e një organizate ushtarake e cila ma vonë do të tentoj të Kush ishte në njohuri për këtë moment? Po, do më thonë, momenti që ma vonë edhe do të elaboroj ma tepër, është momenti kur në një kazermë të Delnicës gjindeshin 3 oficerë shqiptarë, mrena asaj kazerme që rrezikoheshin nga forcat kroate të luftohen dhe t'jenë pjesë e viktimave, sikur edhe ajo pjesa okupatore e ushtrisë, kështu që kontakti ra me Rustem Berishën, që aktualisht edhe është ministri i Mbrojtjes në Republikën e Kosovës, Afrim Beka dhe Skënder Hasanxhekaj. Këta 3 oficerë, mund të thëmë që Ton Marku dhe si aktivist, si kryetari shoqatë të shqiptarëve, fillum që ti tërhekim ushtarët nga zona e luftës, nga ato kazerma, komplekse, depove, tjera, dhe ti sistemojmë në vendet caktume. Mund të thëmë që oficerë shqiptarë kanë ndihmue autoritetet kroate në shumë fusha, që do e lo për rastin tjetër, po do të përqendrohem në aktivitetet që i dedikohen Kosovës. Këta ushtarë ne fillum të strehojmë në një kompleks, cilin na besojnë qeveria kroate, drejt për drejt Zdravko Toma Zavensi i Tuxhmonit, atër kryetarit të Kroacisë, me dëshirë që ne t'i strehojmë, sigurojmë dhe t'i fillojmë me një shkollim që na quajmë Akademia në gjuhën shqipe, të fillojmë t'i përgatisim me një plan program për luftën që ne presim shumë shpejt të shpërthen edhe në Kosovë. Na gjejsa ma që të e ditë që mangësia kuadrave ushtarake të specializuara janë të pakta për të udhëheqë një ushtri të mirëfillt në Kosovë, ne mendojmë se me një plan program do të arrimi ata ushtarë që i strehum, të i shkollojmë dhe përgatisim pa. Një çështje që normalisht ngjall edhe shumë dilema, ishte dikush në njohuri në Kosovë për këtë organizim? Fillimisht, do më thonë, ishte një vetë iniciative jonja. Atje? Po, edhe me formimin gjithësisht me ardhjen e delegacionit të Kuvendit Republikës Kosovës në krye me Ilaz Ramuali në Kroaci, atëherë ne bëm kontaktin me ta edhe i tregum për aktivitetin tonë dhe që dëshira jonë është sa ma shpejt krijojmë kuadrat mirëfillta për përgatit udhëheqjen e luftës në Kosovë. Të marrë parasysh që veç kishim provoja në luftat e atëhershme Sloveni e Kroaci. U mirëpret, po me gjithat si institucion i Mbrojtjes i takon të qeverisë. Kështu që dakorduam që të presim ardhjen e qeverisë Bukoshi atëherë. Edhe me ardhjen e qeverisë Bukoshi në blet të Slovenisë, atëherë u takuam dhe i treguam për aktiviteti i cili të bëhet dhe se ne dëshirojmë që ky aktivitet që nuk ishte më i vogël, ishte në numër shumë i madh i oficerëve dhe ushtarëve, të cilët u përgatiteshin për nën oficer të luftës, që të jemi bërtham e një ushtrie të ardhme të Kosovës. Se ishte Dhe cili ishte reagimi kur ju shpalua kjo qeverisë Bukoshi? Unë mirë prit, edhe unë eftova që atëherë kryeministri ta vizitoj këtë qendër, që ish
ashtu qujtëra vendi ishte Stara Sushica quhej, ishte një kështjellë e madhe e mbretërive tyre, me do objekte përcjellse, ku na kishim edhe shumë kushtet të volitshme për të kryer këtë si dhe kuadrot të mirëfillta, ku atëherë kryeministri pranoi me kënaqësi këtë ftesë dhe vizitoi këtë qendër. Edhe ne thamë se kjo ose ky ekip njerëzi vullnetar të mirë mendoj që mund të fillojmë të mendojmë për formimin e forcave të armatosura të Republikës Kosovës. Se veç ka kuadrot mjaftueshme dhe plotson kriteret për diçka të tillë. Edhe u mirëpret ajo. E vizitoj atë qendër, edhe pse atë ditë kishim luftime në atë pjesë të Kroacisë, për disa orë mbetin në sigurinë e forcave kroate, derisa kaluan rreziqet edhe erdhë, me thonë, edhe ishte edhe për neve një kënaqësi e madhe që më në fund si aktivitet ne nuk po jemi të them vetëm në këtë çështje, po hymë në mënyrë institucionale, po e zyrtarizojmë veprimtarinë tonë. Pra, ky moment është nën edhe momentin e kthesës së zyrtarizimit të këtij organizimi. Pikërisht. Ban me datë? Të them të drejtën, për datë sakt e kam vështirë të flas, po mendoj se ka qenë tetori. Tetori. I vitit? 1991. 1991. Po. Zotëri Tahiraj, kur u kontaktuat ju për herë të parë? Cilat ishin kontaktet e juja të para me zotërin Bukoshi, por edhe në këtë organizim? Cili ishte angazhimi juaj? Në themelimin e institucionit të Republikës Kosovës të vitit 91, në do të tani veç për opinionin dihet marrëveshja Ibrahim Rogova Ramizali, për hapjen e kazernat ushtrimeve të njësitë evgurile, do thotë në Surel, në malin Surel afër Tiranës. Dhe nga aty filloi përgatitja e grupave, do të në gjitha komunat. Pra, në grupin e parë ku ishte Zair Pajaziti. Grupi i parë Saliçeku, Zair Pajaziti, po, kanë qenë ta, Ahmet Hoxha, që fatkeqësisht Ahmet Hoxha ka met vetëm në nhije se s'përmendet fort që ka qenë një ndër njerëz më të rëndësishme të asaj. Kohës ishte edhe koordinator për regionin Gjilan, Farizaj, Kaçanik në atë kohë, dhe është i masakruar në burgun e Dubrovës. Mësë me këtu veç fillon, do thotë, kanë qenë muj tetor dhe dhjetor, kur dy grupet janë përgatitur veç opinioni i din këtu, që janë. Na e kena përshtypjen që shumë gjëra i din opinioni zotëri Tahira, por megjithatë nuk është krejt e vërtet. Për shembull, e përmendet një marrëveshje mes Ibrahim Rugovës dhe Ramizalis. Këtë marrëveshje, domethënë, asgjë konkrete lidhur me këtë marrëveshje nuk ka pasur. E kemi pasur këtu persona të ndryshëm të cilët kanë folur për një marrëveshje të tillë, por të detajuar asnjëherë nuk e ka sjellur. Si ka ndodhur, keni informata se si ka ndodhur marrëveshja mes Ramizalis dhe Ibrahim Rugovës? Për grupet e para që dërgoheshin për të stërvitur. Kjo ju takon njerëz kompetent që kanë qenë. Ju, bazuar në informatat që ju keni. Në informatat tona. Takimi është dëbarë, do thotë janë leju kazernat, edhe me këto është marrë Ministria e Mbrojtjes e Republikës Shqipërisë. Njëri kompetent për këtu ka qenë zëvendësministri i Mbrojtjes Halil Hyseni në atë kohë. Dhe janë caktuar oficerët më eminent të armatës shqiptare në atë kohë. Do thotë nuk ka qenë thjesht një lojë ose grupacion, por ka qenë një marrëveshje. Ndërsa për këtë mund të flasin njerëz kompetent të asaj kohë që është profesor Yusuf Buxhovi historiani, që ne kemi pasur në studio zotërin nga Gica. Ai ka folur pikërisht për këtë gjështje, por nuk ka dhënë shumë detaje. Shiqo, unë Hafiz Gagica ka qenë një person që ka pas një rol të rëndësishëm në atë kohë. Por niveli institucional ka qenë atëherë, vetëm kanë qenë ndoshta këtë 2-3 persona që e kanë ditë për këtë çështje, se u majtë në konspiracion të thellë. Nëse unë kam qenë i caktuar në atë kohë, për shembull, kam qenë si koordinator nga Zvicra në Kosovë, dhe në Kosovë me disa komunash. Si për shembull, kam qenë në Gjilan, në Pozharan, me Gjavaçarimin, me Ahmet Hoxhën në Farizaj, në Prishtinë me Xhafer Zenin, dhe në Deçan ku kam qenë edhe një ndër themelues të grupit 2 që kanë shkuar. Po, është grupi Adem Jasharit. Adem Jasharit, po, grupi Adem Jasharit, se grupi i parë ka qenë grupi Saliçekut. Dhe pas krijimit të ushtrimeve, tash që dihen se unë i kam bërë publike me shok që nga viti 2000 janë publike, që gjitha dokumentacionet mund të futen edhe në internet, i keni gjitha ato. Do thotë nga ai grup janë futur ilegalisht vetëm Saliçeku dhe Xhemeluli.
që kanë kontaktu me neve mbrapa në Kosovë, se unë në atë kohë qarkullesh e leshëm ende, Zvicër, Kosovë. Nësa nga grupi i dytë. A mund të ndalemi te grupi i parë? Pse shumë pak njerëz u kthyen në Kosovë? Pse shumica vazhduan për në Zvicër dhe në Gjermani? Kjo është pikpyetja që është shtruar në vazhdimsi. Domethënë, shumë pak njerëz janë kthyer në Kosovë nga ky grup. Jo. Ka pasur tradhti apo ka pasur frikë që emrat e tyre janë mësuar? Jo, absolutisht, kjo është informacion i gabuar. Të gjithë janë kthyer në Kosovë. Të gjithë janë kthyer në Kosovë. Pas ushtrime. Pas ushtrime. Po janë kthyer nga kanalet e ndryshme. Përmes Macedonisë, përmes Zvicrës. Edhe grupi i dytë? Jo, grupi i dytë, pas ushtrime, të thotë, i kanë zgjedhur ushtarët më të mirë dhe 33 ka qenë Saliçeku, komandanti, me një sasi të madhe të armatimit, duke ka qenë 74 Kalashnikov, të gjithë kanë qenë nga 4 karikator, me një sasi të madhe të municionit rezervuara që kanë qenë, me bomba dore, të përcjellur deri në kufi nga oficer shqiptar. Një ndër ta ka qenë e Kastret Hoxha, që ka dhënë disa intervista, ka qenë në Akademit Saliçekut, që edhe sot e po hanë. Ka qenë edhe Fadil Begu. Po, Fadil Begu, në grupin e dytë. Në grupin e parë. Ka qenë në grupin e parë me Zahir Pajazidin. Po, më përlas për grupin e dytë që ka qenë Adem Jashari, ka qenë Ila Skodra, komandanti tyne ka qenë Saliçeku. Do thotë ushtria shqiptare ka përcjell deri në kufi, dhe nga kufini komandër ka marrë Saliçeku dhe i ka pru deri në fshatin Voksh, që në mëngjesin e hershme, aty janë stacionuar të Ram Ponxha, në shtëpinë e Sali Ponxhës, aty ka mirë një sasi komplet armatimi, janë shpërnda, të thotë në 3 grupe, një grup ka qenë shpinë time, të vllavë, se vllavë ka qenë Sami Tahiri në grupin e dytë, një pjesë në Kodrali, të Osman Farizi, Shkelzen Gjoni dhe Hasan Farizi, që kanë qenë pjesë e grupit dytë, dhe aty kanë drekue, janë poshu dhe janë shpërnda. Pastaj u morë armatimi dhe shpërnda. A kanë pasur institucionet inteligjente të Serbisë, atë Jugosllavisë, atë informata për grupin e dytë, se kush i përkes të grupit dytë që ishte për stërvitje në Tiranë? Shi që të kjo është mund njërë këtu dhe nëse flasë në është problematik kjo, i takon në institucione për kostë. Po në atë kohë, shi që në atë kohë, sikur të këshin pasë. Një pjesë e ekipit, një pjesë e këtyre njerëzve që shkuan për të stërvitur, nuk u kthyen, vazhduan dhe mbetën në Zvicër. Jo, s'kanë mbetën. Asnjë në pjesë grupin e dytë? Jo, të gjithë janë kthyer në Kosovë. Po janë kthyer përmes kanaleve të ndryshme. Edhe në grupin e parë edhe në grupin e dytë. Domethënë asnjë nuk ka vazhduar. Po flasim për periudhën kur janë futur brenda. Po. E këtu tash duhet ta bëjmë dallimin. Ndërsa të armatosur ilegalisht janë futur të marrë armatim janë 33. 33? Po, 33, me të sasit armatimit që kanë arë. Do të une nuk mendoj që ka posë. A mund të ndalemi pak tek arrestimi i Zahir Pajazitit? Keni pasur informacion për arrestimin e Zahir Pajazitit, sepse thatë që ishin të shoqëruar nga general të ushtrisë, nga oficer të ushtrisë shqiptare. Si ndodhi që të arrestohej Zahir Pajaziti? Ku për mendoni që është arrestu Zahir? Rrugës të u kthy nga ushtrimet prej Shqipërisë për në Kosovë, duke u futur në Kosovë. Cili vetë, fjara, se në atë kohë Zahiri nuk o futi legalisht. Po flasim për vitin 1996, është përmendur. Jo, në patëm në 91. Po me gjitha të, do më thonë, është pjesë e grupit parë dhe po mendon në Shqipëri. Po, në Shqipëri. Që këtu po manipulohet në këtë gjallë. Unë po ta marrë vetëm një shembull. Në vitin 93, grupi Saliçekut futet prapë ilegalisht me një sasi të armatimit. Nga Shqipëria në Kosovë. Kryen aksione dhe kthehet prapë. Dhe neve, shiqo, njerëz, personat, policia e thjesht dhe ushtria e thjesht nuk kanë pas informacione. Nësa njerëz përgjest që kanë qenë institucionet e shtetit shqiptar kanë pas një uri. Dhe ne jemi arrestuar. Ne jemi arrestuar, jemi majtë në karakollën e Trapojës, diku 9 orë. Dhe isa informacionet kanë shku në Tiranë, kanë arë në kanë marrë vetë zyrtarisht njerëz më kompetent. Prandaj ti akuzosh pavarësisht cilën do. Cilin do pushtet në Tiranë të akuzosh për këtë është një idiotizëm i madh. Sepse polici në rrugë nuk ka ditë. Nëse ti ke qenë me një revolver, me një Kalashnikov dhe rastisht ty të ka bastit, ka arrestuar. Normalisht po jo shteti. Po mendoj, këtu manipulohet shumë. Manipulohet edhe madje Jasharin. Ne kemi qenë, do të une, Saliçeku, Zemërluli, Ismet Çeku, që jemi fut në 93-ën. Kur jemi fut, ne jemi nga ushtria e Shqipërisë jemi arrestuar në Trapoj. Sepse kem pas armatim. 9 orë jemi majtë jashtë karakullë të arrestume. Po në momentin që ka shku informacioni,
shembull, në atë kohë ka qenë Selim Demushi përgjes për brezin kufitar. Ka ardhur vetë na ka marrë dhe na ka liruar. Do thotë nuk duhet të akuzojmë se ka pasur Dona Gjaj se kanë ardhur informacionet për Shqipëri, jo kur kanë ardhur prej ushtrimit ka qenë jo s'është vërtet absolut. Domethënë nuk janë dekonspiruar. Absolut jo, sepse ne kemi vepruar se me 2 dhjetor është në fut grupi, notën itën. Dhe neve me 29 dhjetor jemi basnis. Ka qenë një pakujdesi një shokut grupit që ka qenë në bashkëpunim e kompetencu disare me grupin e mentor Kaqit, edhe kur është arrestuar, nga prej tortura do t'i ka tregu një pjesë grupit. Dhe nga kompleta i grupit do janë 5 persona të arrestuar. Kush është personi që pikërisht nga pakujdesia e bëri këtë? Është Xhavid Gubetini që ka qenë në grupin e dytë, që ka qenë i organizuar në grupin e mentor Kaqit. Që ne nuk kishim absolut lidhje. Po në përmarësit asaj nuk e mohej, kam një respekt për punën dhe veprimtarinë e tyre që kanë bëhë edhe grupi me ndërkohë. Po ne s'kishim kontakt me ta. Ne kishim drejt për drejt lidhje me institucionet e Republikës Kosovës asaj kohë. Do të ishte një askëç që një ndërtu ka qenë njëri më përgjegjës për gjitha ka qenë Barsaragani që i ka vëhes të gjitha këtu. Edhe koordinimin me ministri edhe me grupet to që kanë qenë ato. Prandaj këtu nuk është mirë të manipuluohet të akuzohet shteti shqiptar. Megjithatë është shumë e rëndësishme kjo informatë që po e thoni sepse keni qenë direkt i kyçur zotëri Tahiri dhe normalisht për herë të parë një person thotë që nuk duhet akuzohet shteti shqiptar sepse ka pasur akuza e kundër akuza në nivel të presidentëve dhe ish kryeministrash, të cilët kanë bërë sulme të drejtë për drejtan me emër dhe mbi emër, pikërisht duke i quajtur arrestues të Ademia Sharit. Mirë, që shumë e thjesht një pyetje shembull. Pse mund të qëndroj Zahir Pajaziti deri në 96 në Kosovë? Pse mundi me këtë? Edhe ka qenë ushtrim në grupin e parë. Pse nuk u arrestua Zahiri për shembull? Kjo është pyetje shumë logjike që mund vjen te përgjigja. Edhe ke pasur grupi i dytë njerëz tjerë për shembull që kanë mbledhur nëpër Kosovë. Për grupit parë se për absolut as tani njëri s'është arrestuar në atë kohë. Vetëm 5 persona dhe 3 bashkëpunëtorë të jashtëm që janë arrestuar në atë kohë. 5 armje në zonë krejt komplet nga 75 kalashnikov. Të gjithë të tjerat do të jenë shpërndarë edhe me ato armatim janë kryer aksionet e para natën ditën. Prandaj kjo është mirë të sqarohet në detale njerëz kompetent që kanë qenë në atë kohë, se me thonë Saim Tahiri ka qenë një ndër prej të organizimit të rrethit të mesëm. Nëse njerëz që kanë qenë në institucione është mirë të shpjegojnë këtu, sepse nuk ka filluar sikur pretendohet në natë 4 ose natë 7. Aksionet gurile kanë filluar në natën 9. Pikërisht prej këtyre grupacion. Për grupeve të para që shkuan, për grupeve të para, pra. Janë 3 aksione të para. Grupet të Saliçekajt dhe Zahir Pajazitit dhe të Ademia Sharit dhe shumë. Këtu janë. Ahmet Hoxha, të gjitha këtu janë aksionet e para që kryen, do të thotë aksioni i parë kryhet në Podujev, te Hotel Besiana, ka qenë punkti i policisë që e kryen, do të thotë kanë qenë përpara të kyçun Murat Ajeti, Ethem Ajeti dhe Mehmet Visoka, që grupi janë ju ka bashkangjit dhe ose mu punkti i policisë do të në natën ditën. Atë. Pastaj rezistenca si që deni me 29 e Ademia Sharit dhe Hamzës, kur i kanë bastis, edhe grupi i Saliçekut, në komandën e Saliçekut që e sulmon patrullën e policisë në aksin rrugor Deçan Lombard. Këtu janë 3 aksionet e para të kësaj vije institucionale. Nuk i mohoj përpjekjet që kanë qenë të grupacionet përpara, por unë po flas për një organizim institucional të institucionet të Republikës Kosovës. Këto është më rëndësishme. Cili ishte kontakti që e kishit zotëri Tahiri pikërisht me grupet që ishin në Kroaci dhe Sloveni? Jo, ne nuk kemi pas. Jo, ne nuk kemi pas. Ne s'kemi pas drejt për drejt as me koordinatorët e Ministrisë Mbrojtjes, siç ka qenë. Po ne kemi pas me një individ. Po ne ka qenë përgjithë Saliçeku. Saliçeku ka qenë direkt me Femia Ganin. Dhe këtu janë koordinuar mes Ministrisë Mbrojtjes, do thotë edhe neve. Se oponuan në disa drejtime. Shembull, Ministria e Mbrojtjes. Ideja e pyetjes ime ishte pikërisht shihej se si punonin grupet që ishin tashmë të trajnuara në Sloveni dhe në Kroaci, sepse kishin krijuar një eksperiencë që të ndihmonin edhe grupet që do të futeshin në luftë, sepse ishte thuajse e padyshim që edhe Kosova do të futej në luftë me Serbinë apo me Jugosllavinë. Cili ishte kontributi që më pas në terren kishit nga general dhe oficer në Kroaci dhe Sloveni? Shiqo, qëllimi kryesor i njësiteve gurile ka qenë provokimi i situatës, jo luftësat. Sepse si që dini në atë kohë, qëllimi kryesor ka qenë që Kosova t'jetë mbrojtur. Kjo është edhe mërita kryesore dhe presidentit Rugova dhe institucionet që Kosovën e latë fundit. Por,
duke mos i lënë qetë. Se po punu në dy drejtime. Shembull, gabot jashtëzakonisht shumë kur thuhet lëvizje paqësore, luftë paqësore, nuk ka qenë. Në aspektin ndërkombëtar po, në sa të mëshëm po nuk ka drejtim. Prandaj neve kemi pas përsi për që të sulmohen. Zotëri Rrugova ishte drejt për drejt dhe njohurit e gjitha këtyre shpëtimeve. Plotësisht për çdo gjë, thash profesor Agoni, për çdo gjë e ka pas aprovimin e tij dhe çdo gjë. Asnjë një veprim nuk është bërë pa dinin e Mbrojtjes. Është absurd se të mendohet. Prandaj këtu duhen holumtu, duhen dokumentacion që ekziston, qitën sipërfaqe. Ka dokumentacion që ekziston që zotëri Rrugova ka qenë në njohuri apo dhe ka dhënë urdhër për ndonjë? Është dekreti presidenti Rrugova kur miraton Ministrinë e Mbrojtjes. Shembull, profesor Agoni nuk ka qenë njëri thjesht, ka qenë një personi numër 2 në institucionin atko. Njëri më i besueshëm ka qenë atko. Prandaj qëllimi i ynë ishte provokimi, sulmi ndaj punkteve policore dhe kolonëve refugjatëve që kanë ardhur prej Kroacie, kolonizimi i Kosovës që ishte në fshatin Baballaç dhe Jonik. Pengimi i tyre. Prandaj këtu është punuar jashtëzakonisht mirë. Ne nuk kemi pas atë kompetencë që ne kemi në lidhshmëri shembull me koordinatorin qoftë Kroacisë, qoftë çak me fillimin e luftës ne jemi të gjithë jemi futur në një ombrellë dhe kur veç është emnuar me Ahmet Krasniqi, ministri i Mbrojtjes, dhe kemi punuar atë të gjithë bashkë hapës. Për shkak të sigurisë tash gjitha këtu kanë shku. Çka është kryesuar në gjithë këtë? Unë nuk jam, kam thënë në shumë emisione, nuk jam kundër askujt, absolut. Secillit të njihet e drejta dhe merita, por jo që një krah i caktuar. Politik, një organizatë politike, që s'ka qenë Lëvizja Popullore e Kosovës, me një shtab që s'ka qenë absolut shtabu ka qenë kryesia e LBK-s jashtë vendit, ta merr komplet përgjegjësinë e gjithë asaj që quhet rezistenca lufta hapur në Kosovë. Mas paku e kanë mëritën ata. Unë, kur i kom bërë në këtë në emisionin këtë, kur i kom bërë publike shembull të gjitha listat e majë armatimit të Adem Jashajt që i kanë marrë në Belek në të ne, dhe kur i kom bërë në vitin 97 shumën e para që e kemi dëgu në Adem Jashajt dhe në 98-ën, dhe thot, komplet del e zhvesh në propaganda tyne se Adem Jashajt ka qenë pjesë e tyne. Magjenti, ullëm të magjen vetëm një cent që e ka marrë për Lëvizjes Popullore, Adem Jashari që unë pas një cent nuk e ka marrë. Çdo pare që e ka marrë për kësaj vija. Edhe Zahir Pajaziti. Prandaj është manipulun këtë drejtim shumë. Është me rëndësi sot të dalin të gjitha faktet, edhe mos ta me monopolin e luftës një krah që mas pak është meritor, që për mua është meritor vetëm për... Pra nuk ishte kurrë lidhje mes Adem Jasharit dhe LPK-s? Absolut, ma gjeni një dëshmi, vetëm një dëshmi. Dhe Rifati, nëse ka qenë në Akademin e Saliqekut dhe të haptas, kufirin e kanë thynë në natë njëtën Saliqekut dhe Adem Jashari. Dhe vetëm të porë në emisionin parotla e thot, dhe vetëm të porë që Adem Jashari merë prej shokve të grupit, dhe thot në natë shtatën, dhe në natë të tetën i merë prej aktivave të LDK-s për i baden vëndimekët. Vetëm të porë e në to që i ka marë. Në vazhdimësi, ka zëra që ekziston diku një video e Adem Jasharit që po e them hedh kritika të forta ndaj bashkëluftëtarëve për lënien anash apo edhe mos financimin, ndëndimin, mungesën e ndihmës nga njerëz. Nuk kam njohuri, kritika kem pas ndaj Bujar Bukoshit në vazhdimësi. Ndaj Bujar Bukoshit? Po, sepse fondi i shtetit që i njohën 3%, ai ka qenë dedikuar për këtë punë. Dhe shumë pak na ka ndihmuar. Po kalojmë pak në Kosovë. Çfarë ndodhte në Kosovë pikërisht në këtë periudhë kohore? Hamz Morina nga shtabi i mbrojtjes në komunën e Rahovecit. Po shqyqeni, ne jemi mësuar gjithmonë që gjërat të shiqojmë jo në kontinuitet ose në diskontinuitet. Unë jam thari asaj që institucionet janë më të fortë atëherë kur kanë një kontinuitet. Dhe ta shumë po flasin për si u themelua Ministria e Mbrojtjes, dhe thotë se kur gjë nuk themelohet në asgjë, po ka diçka paraprake që i prin asaj dhe formohet diçka më e mirë dhe shkon në kontinuitet. Rrugova ishte hithari kësaj, do thotë asgjë nuk e la në harrest asaj që ishte krijuar përpara, bile pranoi edhe kuvendin, kushtetutën Kaçanikut dhe gjitha ato, edhe pse e dim se ishin ata që i themeluan. Edhe në sistemin e arsimit, sepse unë tash me thënë të vërtetën, veprimtaria e mjedisore është arsimtar. Kurse të qenit oficer rezerv, më ka shtyr që t'jem pjesë e këtij shtabi në komunën e Rahovecit. Me një parahistori të çuditshme, se
kom qenë demobilizuar në vitin 1980, më së vitin 1980. Dhe si oficer rezervë kom shërbyer në këtë shtab vetëm atë vit, dhe pas një vizite në Shqipëri si absolvent, më janë marrë gradat, jam demobilizu dhe nuk kom qenë më aktiv. Nga kusht mirë gradat? Nga mirëshin nga shtabi i komunal i mbrojtjes territoriale. Po. Kuptohet me urdhra pak më lartë. Vetëm pse e bët këtë vizita, po? Vetëm pse kom qenë vizitë si absolvent i fakultetit filozofik. Dhe nga këtu fillon ajo historia ime kështu. Dhe në vitin 1991, unë tash paramendohet isha i papunë, thotë si përjashtuar nga arsimi, paramendohet se do të mund të udhëhiqja arsimin paralel që formohet Komuna e Rovecit, aty vazhdoj ta bëj këtë punë si zyrtare dhe si pjesëtari i qeverisë komunale në rolin e përgjegjësit për arsim, unë ndërkohë angazhohem edhe në shtabin e përgjithshëm të mbrojtjes në Rovec, atë që është mbrojtje territoriale. Por që si gjitha segmentet në Kosovë, edhe policia e Kosovës, e cila me marrjen e kushtetutës nga ana e Miloševićit, edhe pjesëtarët e mbrojtjes territoriale u angazhuan në të ashtu quajturit sindikata të pavarura të policisë dhe sindikata të pavarura të punëtorëve të mbrojtjes territoriale. Thotë, fillin nga këtu është kur nuk ishin institucionet, kuptohet. Dhe filli ishte nga sindikata? Po, u angazhuan sindikata dhe u paraqitën atëherë lëdë kjo ishte ajo, themi më mirë, një lëvizje kombëtare për të që më të Kosovën në gjitha aspektet. Dhe këtu janë aktivitetet e para dhe në komunat e Kosovës, që vështë komuna e Rovecit. Këto sindikata krynë disa punë, po ishin kryesisht punë vullnetare të një farë lloj mbijetese, edhe në profesionet të tyre, po edhe në ndihmës tonë sistemit që të duhet krijohej. Me zgjedhjet e lira, me formimin e qeverisë Kosovës, në 1992, thotë, këto, në aspektin e mbrojtjes së sigurisë, kanë shërbyer si pjesë e komunave që kryejnë ato punë rutinë të përgjithshme, jo për cilën e njësive të policisë, jo atje ndihmë kështu me radhë. Kurse me formimin e qeverisë Kosovës, me njëherë pasaj formohet e qeveritë komunale në përgjithësi. Flas tash për institucionet. Në ndërkohë ne e formojmë shtabin komunal të mbrojtjes. Në shtabin e mbrojtjes formojmë përmes Feta Berishës, kryetari i Degësisë Demokratike në atë kohë në Rovec, i cili më thret, jo vetëm unë, po thret ish shefin e shtabit Komunës së Rovecit, Esat Jahën, kapiten rezervë, që ta merr përsipër organizimin e shtabit të mbrojtjes Komunës së Rovecit lidhur me Ministrinë e Mbrojtjes përmes koordinatorëve. Koordinatori ka qenë Adem Shala me një pseudonim me të cilin ka kontaktu vazhdimisht kryetari i Degësisë Demokratike. Kurse unë natyrë kam pas rolin në ndërlidhësit me shtabet komunale të Suarekës, me të Ndjerin Mbrojtjesin, me të Malishevës, me të Cendeskun dhe atëherë Kanikrasiçin, pastaj me të Gjakovës dhe të Prezrenit. Kjo ndërlidhje na ato punë kryeshëm në mënyrë krejt më shëft, dhe deri në vitin 1993 kemi vazhduar këtë formë të angazhimit. Na kanë ndihmuar shumë dërgimi i dokumentacionit ushtarak për Ministrisë së Mbrojtjes, me siguri edhe zoti Ismet ka qenë aty, udhëzimet caktuara mbi punët operative që duhet bëshin komuna, rreth mobilizimit, rreth gjetjes së vendstrehime dhe shpërkujdesjes së këtyre civilëve dhe gjitha punët operative që kryen komuna lidhur me situatën e luftës. Pra, zotëri Bishi, ju e dërguat këtë plan që komunat të mobilizoheshin dhe të ishin të gatshme? Po, praktikisht si që thash, me rastin e vizites kryeministit asoj qendre aktiviteti, ne morëm si një pëlqim i asaj ideje që të krijohet struktura shtatmadhërisë ose shtabit përgjithshëm, edhe atëherë filluam
unë hartova një lloj formularit betimit si është rregull e parë që të inkuadrohen ekspert kësaj fushë që nuk ishte numër i vogël i ushtarakëve atëherë në Sloveni. Mban mend çfarë thuaj në tekstin e betimit? Po kanë kaluar 27 vjet nga atëherë, tash them të drejtën, po që është e zakonshme, betohem që do të punojnë interesat të kombit dhe shtetit Republikës Kosovës deri në vdekje të tilla gjërat që zakonisht përmbanin betim. Edhe fillum ti ofrojmë gjithë oficerët që të nënshkruat betim. Edhe në cilin i pari nënshkrui unë një kthy për 91, Rustem Berisha 2, Afrim Beka 3, e tjerë do më thonë shkoni numër jashtëzakonisht i madh që dikon e di deri 180. Edhe mas asajna pas sigurimit të ushtarëve që i largum nga rreziqet, si na dhe shumë kolegë tjerë në pjesë tjerë të Kroacisë, atëherë ne filluam të punojmë rregullore, elaborate, ato si që e ceku edhe zotri Hamza, që aktivistëve që ishin atëherë në guerilën edhe në aktivitetet ndryshme mrena Kosovës, ku për neve ishte pamundën, ishte rrezikshmëri e lartë që ne të qasmi direkt, po krynin punën këta dhe si edhe guerila tjetër dhe aktivist tjerë që ishte edhe Sajmirjet, shumë tjerë që ne nuk ishim kontakt drejt për drejt, po e dishëm se janë, dhe ekzistojnë edhe janë në një aktivitet direkt në teren. Dhe më thonë, u punuan shumë, edhe tash qëllimi jonë ishte që në këtë fazë kohore, do thot të në përmes hartave topografike të fillojmë të koordinojmë bashkëveprimet tona edhe që lufta eventuale kur të fillon të kemi një organizim sa më të mirëfillt edhe para përgatitje të atyre që ishin aktiv atje, që na pranojnë atje dhe të vazhdojmë luftën në Kosovë. Më them që nga fillimi, këto 8 vite, ose 7 vite mirëfillta, deri në pranverën 98, struktura jonë, ta quaj oficerët, fillum të organizohemi në mënyrë tillë që si koordinator në shtetet ndryshme. Unë se fillimisht isha koordinatori parë dhe i vetëm, po pasane edhe në Kroaci, edhe Austri, Zvicër, Sloveni, Gjermani, deri në Amerikë, do të thonë, kishim koordinator cilit shtrinë aktivitetin e vetë në këto zona. Edhe kryeministri Bukoshi atëherë e emnon si ndërlidhës zëvendës kryeministrin Ramush Tahirin, me cilin unë koordinoja punët në fillim, derisa pritej të vite zëvendës kryeministri tjetër që ishte Nik Gjeloshi, si pas asaj me dekret që si ministeri i Mbrojtjes. Edhe ne gjitha ato materiale që punonim, në vazhdimsi, deri në 88, deri në luftë, dërzonim edhe betimet, edhe gjithat material për ata, nuk e posedoj se ishte shumë rrezik i madh, ishim përcjellje të madhe nga shërbimet e shteteve të Evropës, shumë herë edhe të kontrolluam në mënyrën më detale të mundshme, kështu që materialet i dërgonim qeverisë atëherë Bukoshi, gjithsesi Ramush Tahirit, më vonë Nik Gjeloshit, edhe ai material është deponuar dikon për cilin ne asot se dim për posë që ku marrë vesh nga aktiviste ndryshëm që në Kosovë që ka arrit shumë material i tillë që ju ka hynë punë këtyre ka. Se më lejo të përcoj këto, të nësës mendoj se i ka qenë një punë kështu thjesht e pa organizuar. Të më thënë, nuk ka qenë spontane. Nga vizioni, dhe nga që ne kemi bërë drejt për drejt komunës, sepse na kemi qenë për ditë shmëni, do thotë, Ministria që ka organizu Hajzer Hajzeri, Zajm Berisha, ai prezidenti Haroven, dhe 5 oficerë tjerë madhor që këto punë i krytin në Kosovë dhe ishin shtabi kryesor i Ministrisë Mbrojtjes, ata i dërgonin përmes koordinatorëve të që ishin 4 prej tyre, e na e njihnim vetëm njërin, në fakt nuk e njihnim, e dinim vetëm të njërin dhe e dinim se ku vend takimin, ku i shkëmbeshim raportet. Na kemi marrë udhëzime për këto gjëra ushtarak në për komuna, ashtë mire se unë nuk besoj që edhe sot ka, sepse 10 mirë filë se në ushtërinë Jugosllavisë dikush e mohon këtë punë,
po sanktë kanë qenë 8 profesionale. Në rëndë parë, ne patëm siguru unë vërtet, me format që unë dhja të kohë të organizimit, nga një kolegu imi, një Ali Morinën, që edhe kështë të kry shkollën që të rezervë për Izrael, një hartë topografike ushtarake, që da duhej shumë, dhe ishte për terenin tonë, me i thënë drinia e poshtëna, nga të Kramulliku dhe në Zerdës. Dhe kishim si dokumentacion nga ku mund të merrim pikat caktuar për të caktuar këto udhëzimet, të zbatonim udhëzimet që Ministria e Mbrojtjes kishte rrugë. Çka ndodh më tutje? Në vitin 93 bie vërtet burgosën prej Hajze Hazerit deri te Zajm Berisha. 5 oficerë që kishin marrë për detyrë atë shtabin e Mbrojtjes në kuadrin e Ministrisë Mbrojtjes. Atë kohë ne takimi fundit ishte diku ka përfundimi i vitit 93 dhe aty vendosim që ta ngrim aktivitetin për një kohë të caktuar derisa situata të stabilizohet. Për shkak të frikës nga ndonjë arrestim tjetër. Ishin për them se u dekonspiru. U dekonspiru. Ata u burgosën, u këbytyshin... Si ndodhi dekonspirimi, keni dyshime? Unë nuk e di. Keni dyshime? Po, domosdo se sigurimi sa ka qenë aq i fortë sa që ta them. Po nuk kam ndonjë dyshim të madh nga kolegët me të cilët kam punuar asesi, sepse kur mora këtë aktivitet, i thash një kolegu që mund ta di vetëm unë ti për këtë punë. Unë në mënyrë operative i kryj këtë punë i udhëzimit e kryj, a për sjellje shtabet të mbrojtjes territoriale, ati kapitani klasë parë, ai kryj detyrën e vet, për cilët dokumentacionin, dokumentacioni ishte kryesisht i sekret, dhe për cilë e njërë sekrete, dhe në komunën e Ravis nuk ka pas nëjë problem të caktuar. Mirë, për pas ngrirjes, aktiviteti shërbimit të sërbë fillon të hulumtojnë në gjitha komunat, sepse dihe mirë filli se kjo aktivitet ishte në gjitha komunat dhe unë gjithë njerëz, shumica e njerëzve të komunat tona, të të nga bonë, kemi shkëmby ato mendime të nga rrëth se qashtja, në Tiranë kom që në 3 vite, dhe të nga ndodhë dhe një fatkeqësi, ku kryetari i komunës i atëhershëm, Xhelal Zanziba, gjendej në Shkup dhe në Tiranë. Ushtonte një aktivitet dhe ai ishte piketa kryesore e sigurimit. Tu i mendu se sigurimi Maqedonas është nda për sigurimit serb, ai qëndron të atje. Në ndërkohë, për aktivitet krejt tjetër e morin, e arrestojnë dhe nuk i dërgojnë shërbimin sigurimit, për dërgojnë shërbimin ushtarak në dikun malet e Karadakut të Shkupit. E maltretojnë dhe në pikë funit, dhe nga aty dekonspirohemi tash ne. Do më dhënë, nga i moment? Nga i moment, po, dhe ne dinim këta sepse kishim një lidhje tjetër që mirëshim vesh për këtë punë, dhe na i sugjeruam atij që të mos hynte Kosovë mas 93-s. Çka ndodhi? Atë e dërguan Ferizaj, sigurimi i bashkërisë e dorësoi dhe nga ajo kohë ne u rrezikum. U burgos qeveria komunale e Ravis në përgjithësi. Unë dhe kolegu im ishim në Rahovec dhe morëm vesh me Mbrojtjes, na i burgosën vëllezërit, mua vëllau na morën peng, këtij vëllaun, kurse na udhëtoheshin deri në fushë Kosovë. Dhe u fshirëm për disa ditë. Me sugjerimin e Agonit, u detyruam që të ikim në Shqipëri dhe qëndruam 3 vite deri në 97. Nga frika e një arrestimit mundshëm për shkak se ishte dekonspiruar. Ishte po atë botë kishte një organizim të mirë edhe për tërheqjen e të tillë. Unë falenderoj gjithë ata që më dëgjojnë, shumë nga Aliansoni që kanë bërë tërheqje taktike as të mirë, saqë as na se kemi menduar atë. Po edhe ata atëherë përgatitur ushtarakisht. Zoti Tahiri, po ndalemi tash tek marrëdhëniet apo tek kontaktet që ishin me Ahmet Krasniqi. Si ishte kontakti i parë që keni pasur me Ahmet Krasniqi? Shqo, pas emnimit të Ahmet Krasniqit, fillimisht koordinatori i përgjithshëm nga grupet oficerët nga Gjermania, Zvicra, Slovenia, Ahmet Krasniqi fillon kontaktet me të gjithë. Dhe pse ne kishim kontaktet tona deri në profesor Agonin, ne kontaktuam me Ahmet Krasniqin, ishte nëse s'gaboj mars i vitit 98, takuam në Zvicër, grupi në përbamje Sali Qeku, unë dhe Zënoni Driqin, ndërsa në
nga ana e Ministrisë që Ahmet Krasniqi dhe Elmin Ebiu. Dhe nga aty ne marrim detyra konkrete nga Ahmet Krasniqi dhe futëm Kosovën. Do të me 19 prill grupi Saliçekut futet në Kosovë me kontaktet e para që kishim me shokët në Deçan dhe nga aty fillojmë përgatitjet për dislokimin e brigadat para, do të thotë që futen më vonë me kolonel Tarizemaj. Qëndrojmë diku rreth 2 javë, do të thotë marrim edhe Adem Mukhaxhen, komandant kapiteni i klasit parë, do të oficer aktiv, i cili edhe i organizon oficerat në atë kohë, vjen në Tiranë dhe merr detyrën Adem Mukhaxha deri në futjen e Tarizemës ka qenë Adem Mukhaxha. Ndërsa ne fillojmë me hapjen e pikave të furnizimit në Tropoj, në Viçidal, në Papaj, do thotë gjithë kjo ka qenë bare grupit Saliçekut. Megjithatë nuk ka lënë kjo pa fërkime sepse Zafernafillën e kishte diku tjetër, domethënë kjo përplasje mes Farkut dhe UÇK-s. Këta të LPK-s më parë që i përmendet zotëri Tahiri thonë që nuk ka ekzistuar asnjëherë Farku. Ndërkohë njerëz të Farkut thonë që pikërisht në kuadër të Farkut apo të Ministrisë Mbrojtjes ka qenë edhe UÇK-ja. Gjithçka dhe një përpjekje për t'i bërë bashkë ka qenë marrëveshja e Oslos. Shqo, këtu manipulohet shumë këtë. Nëse merr një marrëveshje të Oslos ndërkohë thonë që nuk ka pasur fare. Thonë që gjenin në dokument të nënshkruar me një nënshkrim në të, atëherë po e pranojmë që ka ekzistuar kjo marrëveshje. Shqo, nëse merr një 2 numrat gazetës Ministrisë Mbrojtjes, 22 që ka dalë, revista që ka qenë Ahmet Krasniqi në interviste se era njerëzakonisht mirë. Farku, Forcat Armatore Republikës Kosovës, si institucioni më i lartë i shtetit. Në kuadër të kësaj, Ahmet Krasniqi i fut 4 njësitet e para që oficeri i shpjegon më mirë, dhe thot elementin e parë ushtrinë qëndimtar të Kosovës. Mbrojtjen territoriale, policinë ushtarake dhe aviacionin luftarak. Si 4 elementet e para. Dhe këto është gabimi që manipulohet shumë sepse nuk ka pas formacion ushtarak në atë kuptim sikur UÇK-ja që askush nuk po fut në Kosovë me emblemin e Farkut. Sepse është pranuar si elementi kryesor i forcat armatose, kjo ka rrjedhur nga marrëveshja e Oslos. Pavarësisht se për shkaqe sigurie nuk ka pas dokumentacion të nënshkruar. Këtë shpjegon jashtëzakonisht mirë zëvendësministri i Mbrojtjes në librin e vet, vërteta për Farkun Agim Mehmeti, që ka marrë çnime. Që aty në marrë vesh me pas një komand përbashk, një fond, se kanë ekzistuar 2 fonde. Fondi i shtetit dhe fondi, unë e kom qujt disa, fondi i 3% dhe fondi gjithçka për pavarësitë Kosovë ka qenë fond i shtetit. Ndërsa fondi i Vilinatet ka qenë fond i një organizate politike, Televizijës Popullore të Republikës Kosovës. Dhe nuk krahasohen absolut. Po sikur ta merresh dhe ta analizoj çdo sot, fondi i Vilinatet prapë kanë mush antarësia LDK-s. Sepse Televizja Popullore e Republikës Kosovës nuk ka pas antarësinë prendim. Ka pas jashtëzakonisht njerëz diku 100 vetë s'ka pas në krejtë Zvicër këtu. Edhe këto është problemi i gjithë kësaj, sepse në Oslo më bu marrëveshja të keni një komandë përbashkët. Çdo gjatë jetë e përbashkët. Sa respektuat më pas? Absolut, s'është respektuat. Nga kush që respektuat? Nga ashtu quajtur shtabi i UÇK-s. Ai s'ka qenë shtab i UÇK-s, ka qenë shtab i LPK-s, që është mshef pas emrit UÇK. Se nëse në marrëveshjen e Oslo do arrit marrëveshja që ta kemi një komandë përbashkët, atëherë nuk ka të drejtë thirret një anshëm, një shtab i një organizate politike dhe thot ne jemi shtabi i UÇK-s. Këtu manipulohet shumë me këtë temë. Shembull ta nëse më shiqon shtabin e UÇK-s. Po thuaj se 90% janë antarësi kryesia e LPK-s që kanë qenë. Dhe oficera ki pas ndoshta në gishta njerëz që ka qenë vonë ka qenë i kyçën Beslim Xherapi ose që ka qenë një oficer jashtëzakonisht me gradë shumë të ulët në atë kohë. Edhe që në librin e vërteta për Farku akuzohet për që ka dalë dëshmitar për ndënuar oficerat, e ka Agim Mehmeti zëvendësministri në librin e tij që ka dalë dëshmitar oficerat që ndënuar me ka disa vite që ndënuat. Beslim Xherapi? Beslim Xherapi ka qenë dëshmitar i grupit kur është dënuar Agim Mehmeti, Bajram Mehmeti, Rahim Ademi, Miftar Ziba ka qenë dëshmitar i rrejshëm. E ka Agim Mehmeti komplet dosjen e tij dhe e ka në libër e vërteta për Farkut ka thënë. Dhe këtu është të mërshme se nuk pranohet një ministri i mbrojtjes, një njeri që ka qenë i organizuar qysh në kohën e Metush Krasniqit, Ahmet Krasniqi, dhe pranohet një individ shumë i dyshim dhe bëhet shef i shtabit, i cili nënshkruan në lista për likvidim në atë kohë.
që janë marrë. Pra ne këtu manipulohet shumë. Për çfarë emrin në shkruan listë për likvidim? Për cilin emër? Të gjithë janë, që dy lista, një listë 114 persona, dhe lista që ka në shku Besim Gjirapi, nëse s'gabojnë ndikon 22-23, që futën prej Ahmet Krasniqi, Durante, poshtë me Femi Agan, me gjithë janë në emra, që mund ajo listë ka qenë publike, ka qenë është e. Do të janë shumë njerëz që me emra që sot nuk janë. Për shembull, është Aliu ka në atë listë. Aliu ka është vrarë në Tiranë, është Ahmet Krasniqi, Ahmet Krasniqi u vrau, është Sabri Hamiti që është i plagosur. Do thotë pjesa dërmuese e aty në emra që në atë listë u vranë, do thotë. Dhe kjo është e tmerri që ka qenë atë kohë. Vrasja Ahmet Krasniqit ka qenë humbja më e madhe e këtij organizimi atë kohë. Pse ndodhi? Ku i konvenonte vrasja Ahmet Krasniqit? Vrasja Ahmet Krasniqit i ka konvenu vetëm krahut të LPK-s. Natyrisht i ka penguar edhe servis, sepse o dobësua. Formacionet ushtarake janë dobësua, sepse u hopëm njërin kryesor. Nëse ju po thoni që i ka konvenu LPK-s, atëherë më herët thatë që pjesa dërmuese e shtabit të përgjithshëm ka qenë zyrtar të LPK-s. Atëherë i pas ka konvenu sipas kësaj që po thoni ju, shtabit të përgjithshëm të UÇK-s. Plotësisht e vërtetë. Shiqo, për krahja e pushtetit në Tiranë, sepse edhe lëvizja popullore ka qenë ta themi, kushtimisht ta themi, bie i partisë punës Shqipërisë, LPK-ja, të menuar për tyne. Dhe shishi, do të shërbimi informativ. Kombëtari i Shqipërisë ka qenë, do të kryesori ka qenë në këtë drejtim. Dhe bastisja e dy lokaleve të Ministrisë Mbrojtjes në Tiranë, diku nëse s'gaboj 2 po 3 ditë përpara. Marrja oficerëve, rrahja aty në mënyrë brutale, marrja armatimit. Pasanej atë natë kur ka qenë në darkë. Në darkë që ka qenë kur... Të në mbretëresh. Kur të rek Tari Zema që është arë. Kanë ardhe Gjim Ramadani, Sali Qeku, edhe atë natë ashtu një darkë, aty unë s'kam qenë, po... Dhe aty është marrë vendim mërëna maksimum 2 javë të gjitha njësitet operativa brigadë që kanë qenë në vërime më fut në Kosovë. Dhe kjo i të meroj krahun tjetër shtapin, sepse me futin e brigada operative dhe oficerve aktiv, ajo vërtetu me futin e Tarizem, sepse populata e përkrajnë mirë masovike përkrajnë brigadat operative. Me gjithë të do dëshirat ndalisha më vonë të kjo pjesë. Por ju kur e morët informacionin e vrasjes Ahmet Krasniqit, cili ishte ai moment? Zëri Bishi. Po, do të thotë për neve në vërtet kjo periudhë 91-98 ka qenë një ngarkesë maksimale se si të organizohemi sa më mirë për luftën Kosovë. E prisnit një përqarje, Nuk kemi ditë absolut, ne nuk kemi pas asë një element njohur se mund të ndodhë diçka e tillë. Sidomos kur diçka aq e rëndësishme bëhet për Kosovë. Ne kemi menduar se si edhe njerëz më labil t'i bëjmë të fortë edhe na mbështesin për çlimin e vendit. Ardhja jonë, do me thonë 98, ka qenë, do me thonë, misioni jonë i parë. Grumbullimi i armatimit, cilit qeveria Bukoshi e premtoi plot 8 vite, që quhej armatimi i përsos dhe efikas, që kom bërë një disa shkrime që nuk arriti kurrë. Zotri Bukoshi nuk e dërgoi këtë. Po i praktikisht ishte kryeminist. Po, do më thënë ne ishte në përgjithsinë e tij. Kishte afat kohor të mjaftueshëm që ato 8 vite, që fatbarësisht na premtoi kohë se politika që udhëhiqet njerëz të Kosovës ishte shumë favor tonë, sepse kishte kohë të mjaftueshëm për të bindur shtetet aleate që të ndërhyjnë me kohë, se ne e dinim që nuk forca jonë ishte në krahasim me anëmikun shumë e vogël, po megjithatë shkasin për të ndërhyrë fuqia tretë, ishim ne ata që duhet ta demonstrojmë në teren. Ajo ishte një luftë shumë e pabarabartë. Edhe ne në 98-ën, kur formum, ne edhe ma heret në planet tonë operative ishte që kur të grumbullohet armatimi i bollshëm, plani operativ ka qenë që të sulmohet karaulli Koshara dhe tër arsenali ushtarak i përgatitun atje, efikas, thëmë, që dhe që i përgjigjet kohës, dhe si bas kërkesave tona ka qenë arsenali ushtarak i NATO-s, tjeti bollshëm dhe të me luftën nga kufiri karaullit Koshare edhe të vazhdojmë në brendësitë e Kosovës. Po fatkeqësisht, ne erdhëm në Shqipëri, sikur edhe që ka qenë misioni jonë, çdo kërkesë kemi përgjigj me kohë edhe në mënyrë duhur.
krijojmë infrastrukturën. Bashkë me kë erdhët në Shqipëri? Ishim, do të thonë, po ata që edhe nisëm këtë çështje. Onair Berisha, Afrim Beka, Skënder Hasanxhekaj, ma vonë të kyçën, do të thonë, Fadil Hadrxhonaj, do të thonë ishim 21 oficer fillimisht në fshatin Veçidol, edhe atëherë nga Saimi, Sali Qekaj, edhe Rostem Mbrojtjes që ishin në teren në Kosovë, të mobilizojnë trit, na i sjellin këndej, ana tjetër prishim armatimin e përsosën, të fillojmë të bëjmë stërvitjet e fundit me ushtarë, duke përfshit gjujtjet të gjitha me armatim të kuptohet, i cili mund të lëvizej në Kosovë, nga armë të leta deri te ato gjysmë trona, edhe të jemi sa më të barabartë me forcën e anëmikut në fushbetej. Mjerisht, se më përket mobilizimi ishte shumë i madh i trive nga Dukagjini fillimisht, po vinin edhe nga vise tjera të Kosovës, edhe në fshatin Papaj, ngritëm qendrën e parë stërvitore ku fillum, do me thonë, emërtum 3 brigada, që është brigadat e para që njërë profesionale pregaditën edhe hynë luft në Kosovë. Cilat ishin marrëdhëniet me Kudusilamën? Kudusilamën në atë kohë me neve nuk ka pas. Komunikim? Komunikim. Po flasë për pranverën e hershme të 98-ës. Ma vonë, ne dinim se është, po s'kem pas as mirë, as keqme, edhe pse nuk ka qenë në dispozicion me në ndihmue. Po ne... Ishte në dispozicion, nëse nuk ishte në dispozicion më ju ndihmua, ishte në dispozicion më ju bloku? Se ka pasur vazhdimisht... Ma vonë aja ka ndodhë, ma vonë. Po flasë për momentin e parë. Tash, ne pritshëm nga qeveria Bukoshe, cila premtoi ke çdo moment se armatimi po mbërrin. Edhe sen se pregaditemi që të komunikojmë gjuhën angleze se do vi armatimi bollshëm nga Amerika e kudo tjetër, flas me emocione se është një gjë që na ka kushtuar tërkohën mosardhja e armatimit, cili u premtu plot 8 vite. 8 vite në pritjet armatimit? Pikërisht, të NATO-s. Se ne kishim shumë mundësi që të furnizohemi edhe nga shtetet tjera, po, kur një organ aq i lartë, këtë që shtetit, premton diçka, ne kemi marrë si ushtarak, kemi qenë disiplinuar përgjeshëm se ai do të vinë, do të vjen. 8 vjet pritet për këtë armatim që s'erdhi kur. Pikërisht, që s'erdhi kur. Edhe atëherë me Sali Qekaj që u përmend shumë një aktivisti edhe një ma vonë një pror jashtëzakonisht i dobishëm për luftën Kosovë, dolëm edhe nga njerëz atje ta quajt pa përgjeshëm, po që kishin armatim në përdor, blem një armatim jashtëzakonisht amortizum, të vjetër, edhe fillum të armatosëm ato brigada. Ata djemë cilët kishin vetëm një kërkesë, që të armatosëm, të ushtroj mirë si njerëz që njifshim këtë profesion, edhe të futmi në luftë. Atëherë ishte brigada 131, 133 edhe 134. Dhe me thonë, edhe pasi që kalum gjitha fazat e pregaditjes të në brigadave, atëherë kërkonim nga Ministria që të jepet urdhë për hyrjen në Kosovë, gjithësisht të vijë armatimi. Edhe të e pa se kjo po zvaritet kjo çështje dhe ne njiheshim i keq se luftimet dhe që këshin fillu në Kosovë, edhe se është një element shumë interesant të përcek. Nëse të vazhdonte si luftë guerile, rrezikohej që të merrte një pitet tjetër, që mas pak i konvenonte ushtri shërimtare të Kosovës. Se standard për të pranuar në çarçe ndërkombëtare. Epitet që nuk do t'i konvenonte ishte grupi armatosur ose terrorist. Po. Ja, atëherë ne dinim se pa marrë parasysh rrezikshmërisë lartë, se ti atëherë quheshin dhetshe. Ti mund të shifesh ku do qoftë, po brigada nuk më shifet më. Dhe se ne do të bëjmë luftë frontale, që lufta mund të filloj që nga kufini. Edhe kështu që u dakordum që ne me atë armatim që posedonim, që dihet botërisht sot kur është bo betimi i përgjithshëm këtyre brigadave, ai që shifet një armatim para rreshtit, me atë armatim na vendosim tim luftë. Edhe kom qenë, do me thonë, si përgjegjës për
hartimin e planit operativ të marshimit në drejt Kosovës, e kom përnua dhe me shumë sukses i kom futur brigada në deri te fshati Jasić, edhe pa pas ndoj humbje, të thëmë, në qarqet e brigadave tona. Në fshatin Jasić ende ekzistonte premtimi i qeverisë se do të vijë armatim nga ajri. Hale, vazhdonin të prisnin? Vazhdon, po, në fshatin Jasić kënë se të ndezim ndryqimet ndryshme aty në që do të vijë me helikopter të nalëshojnë armatimin. Do më thonë, nga kush bëshin këto përmëtime konkretisht? Me emra, nga kush? Po thëmë të drejten kjo na normal që njifshim Ministrin Ahmeti, po me të krasniqin, po drejt për drejt u thirshin në Kryeministrin Bukoshi. Ahmet Krasniqi thirej në këto premtime që do vinin sepse kështu nga ka premtu Bujar Bukoshi. Pikrisht to. Edhe ne që betëm si peng një Jasić, këto brigada, ku ishtë edhe një zonë mjaftë e rrezikshme, tuk e pritat armatim. Edhe ai serdhi. Atër vendosëm që këto brigada të vazhdojnë mbrenësi të Kosovës dhe të pregaditën brigada tjera të cilat do të vinë nga jashtë, ne me armatim që do të kemë nga mbrana dhe do të asgjasojmë anëmiku në atë pjesë të gjonë të teritorit të Dukagjini. Kur hymë në mbrenësi, lam Agim Ramadanin, Rostem Berishën dhe disa prortirë që të presin që atë armatim edhe më tutje në Jasić. Litet për një armatim të përsosë dhe efikas që do të bizdetnojmë terenin luft. Ata mbetin peng aty me mujë, bashkë disa mujë, edhe ne që në hyrjen tonë, ne fillojnë aktivitetet shtuara të anëmikut të e ditë se kanë hy forcat mëdha ushtarake të ushtrisë shërimtare Kosovës në mbretësi Dukagjinit, që ishim nisniq për momentin, edhe filluan me pushtimin e Logjës. Kështu që betejë jonë, këty në brigadave, gjithsesi batalioneve, marrin pjesë në betejën e Logjës, si që dini të gjithë, edhe suksesi më i madh që është arrit deri atëherë shënohet Logja, edhe ku botërisht thyhen forcat edhe ai mito se nuk mund të munden forcat ushtarake sërbe, aty i mposhtëm edhe i dëbojmë, siç e dini, me një humbje të madhe të njerëzve dhe arsenalit ushtarak. Saksisht për një periudhë kohore, nuk është ndoshta pikërisht për këtë periudhë kohore, ka pasur akuza që jeni tërhequr dhe keni lënë armatim, domethënë keni dorëzuar armatimin. Jo, në asnjë mënyrë. Të them, në mënyrë më sinqertë, është shumë e padrejtë. Ne që krejt ato vite i kushtuam përgatitjeve të njerëzve për luftë dhe çdo gjë, dhe në fund lam çdo gjë që kishim perëndim, dhe edhe fëmijët tonë, edhe erdhëm që të bëjmë luftë sinqert, në mbështetje, aq sa mujmë edhe dim, me atë arsenal që të thëmë qeveria jonë e afroi, që ishte si që ceka, mendoj që kemi bën gjonë më të madhe duhun deri atëherë. Edhe nëse dikush sot se pranon, historia ka me pranu se ka qenë një punë shumë e madhe drejt këthimit, drejt avansimit luftës në Kosovë nga ajo guerille në ato frontale me njësit dhe me batalione brigada, cilat tani në vazhdimsi fillojnë edhe në pjesë tjera të Kosovës, edhe për ati momenti mund të thonë që pikrisht këto brigada janë ato që japin epitetit ushtri. Nuk është më guerille, është ushtri e rregull. Si këto akuza për dezertim në një farforme dhe lënje të armatimit, dorëzim të armatimit. Pse u bën këto akuza? Shqeqani, është një moment, do të thotë, këto brigada kanë qenë ma vonë në Prapaqan, vendosën, në Dushkoj, edhe në Lugun e Baranit. Ne çdo kohë, çdo herë kemi prit armatimin dhe municionin nga organet gjithsesi qeveria që ishte atëherë. Mirërisht, pe ato shpenzime që u bën luftimet të Logjës edhe Xhetiu, u pakuan ndenjat mos edhe filloi bllokimi total i
vijës kufitare furnizimit nga jashtë e armatimit dhe municionit. Ku detyrohen Rostem Berisha me Agim Ramadan e Tirqet të tërhiqen prapë në Shqipëri, se nuk erdhë armatimi, dhe të fillojnë mu riorganizu dhe të pajisen, si që dini, deri në një vit ma vonë, kur zhvillot lufta e koshorës. Pra parë dhe armatimi përsos e efikas. Sa i përket tërheqjes, në ushtri, gjdo ku në botë, kur ti si i barabart me anëmikun, ekziston për pos sulmit, ekziston edhe qëndrimi edhe tërheqja. Tërheqje taktike. Nëse është logjike që Dukagjini ka qenë pjesa ma e interesume e anëmikut që me mojt me gjdo kusht në poshtim. Pse ka qenë kaluse edhe pse pjesa ma intelektuale, ma e organizume e luftës, nëse aty arrin qëllimin, vënësie tjetër s'ka që ka kërkon mon shlirimin e vendit. Edhe ne, duke vlerësue se filloj sulmin gjitha ont e Dukagjinit, me një mos të artillerisë pa pomet, tankiste edhe tjera. A u dërzuan armët apo jo? Jo, armët po flasë për brigadës. Se cili armë që ka posedu o tërhek armja. është tërhek me bashkënjësim, qëllimi, do më thonë, edhe o tërhek me urdhën e vetë ministrit. Nuk është bë tërhekja me krym vete. Nuk është bë krym vete, është bërë me urdhër të ministrit. Situata se si të tillë mund të bëhemi vetëm mish për tonka, se armë antiblind nuk ishim o. Absolut asnjë vetëm. Edhe tërhekja në Shqipëri do të thotë një riorganizim, një rifreskim, një armatosje me e mirë që shpresonim ende që do të vijë armatim efikas, edhe do të hymë luftë që nga Kosharja e Tutje do të vazhdojnë drejt Kosovës pjesës tjetër. Do të thotë, nuk ka dezertim. Kjo është... E as dërzimtarme. As dërzimtarme, po fasë për njësit, për brigadat cilat jërë në dheq nga Ministria. Kush i dërzoj armët? Ka pas dërzime të quajt të mbrojtjeve të fshatit të ndryshëm që për cilat... Nuk kanë qenë pjesë të organizimit. Nuk kanë qenë pjesë të organizimit tuaj. Nuk kanë qenë. Zotri Hamza, i qëtë në një uri të këtyre përqarjeve mes, po e them, UQK-s dhe parkut, edhe pse nuk dhe duhet ndarë në bazë të kësaj të këti këndi që i jepni ju. Megjithatë mes LPK-s dhe njerëzit të Ministrisë së Mbrojtjes për ta quar deri në fund në këtë logjik. Fillimisht fola për kontinuitetin që duhet të jetë bazë për këtë shkry kontinuitetin. Do të thema këtu. Të flasë një segment tjetër është përgjithësia dhe serioziteti i njerëzve që mirën me këto probleme. Me të thonë të vërtetën, se unë e lash më gjysë aty, u dërëm të Bukoshet e tjerët, mas ikjes Shqipëninë përsëri u ofru Ministrisë Mbrojtjes, jemi ata sepse na dhanë mundësit ikjes jashtë, ne vendosëm të qëndrojmë aty dhe punën që kishim nisë në Kosovë të vazhdojmë në Shqipëni, të mendu se atje do të krymë punë ma letë dhe ma mirë se sa këtu, për më thënë të vërtet e një formosë u shkënjë. Në rëndë parë, nuk e risadi, ne i dorëzuam dokumentacionin e gjitha komunave, sepse koordinatorët arritën të marrë një pjesë të regjistrimeve të organizimit tonë komplet që kishëm për ato vite, dhe i kishim në Tiranë. Edhe pse kishte përqarë dhe mes këto në koordinatorëve. Dhe ja dorëzum kujt tjetër post-kriminalisht, sepse ishim të bindur se vetë Bojar Bukoshet ja kemi dorëzu në vilën e Mbrojtjes. Ku kam qenë prezant aty. Dhe me njëherë me kthimin e Bojar Bukoshet në Bon, ku kishte Selin, përmes shtypit dhe mjetëve të informacionit, doli se kemi diku 250.000 ushtarë të mobilizuar. Po e demonstruzu ka thënë. Nuk e di, po unë e komercion përmes shtypit, përmes imi informum, dhe unë kumë qesh me vetë vetën. Kom pretjo unë, po gjithë kemi pretjo, ishim 1.20 veta, që ishim organizuar nga gjitha komunat, që do të kemi një organizim vazhdoshëm. Dhe nga vitet që shëndrum dhe vitet 97, nuk ishim asë një organizim, asë njësit, disa takime të këtuk dhe një arrogancë këtu një njerëzve të qeverisë nuk përthënë gjitha që faktikisht u injorum. Kishtë arrogancë nga Bojar Bukoshi?
Po, edhe nga bojari kishtë. Nuk do të përmend fjallë sepse në banale dhe do të kalojmë. Po, unë nuk e kisha menduar asnjëherë se për çështjet shumë serioze të jemi kaq pak serioz. Dhe për përgjegjësitë që morrim të jemi krejt pa përgjegjës. Dhe aty filluan klonët pastaj dhe unë e posh se ky sistem do të degradon të dal nga dal. Flas për vitin 95, 96. Bukurshi filloi të koketoj edhe me grupacione të tjera, që përmendi Ole për këtë tjerë. Me kënd filloi të koketoj, konkretisht? Kishte njerëz të tillë që ne ndjeshim dhe këtu që thotë për punë të përçamjes. Po, me kënd konkretisht, me emër? Me emër, unë nuk e di se... Koketante me Xhavit Alitin? Nuk e di, jo, edhe me të tjerë, që unë i njihja. Me Xhavit nësë këmë pasko një kontakt asnjëherë. Me a koketante... Me pjesëtarë të tjerë, dhe në gjë. Po tash, nëse e përbunë, po më duhen për me mire. Me kënd koketante Bujar Bukurshi? Për qamjen. Me kënd koketante Bujar Bukurshi? Po me kolegët e me të LPK-s. Me cilt? E din ma mirë ata që... Po duhet me ditë të opinioni, për dhe i sot kam në studio, ne po bëmë këtë emision për opinionin. Ta di me kënd koketante Bujar Bukurshi? Me gjithë ata që rrinin në shtëpin e Rita Markos në vitit 96. Dhe emrat këta i kishin? Ta shumë, ka shumë ku janë krejt organizimi saj. Dhe këtu fillon përqamja, dhe gjë. Këtu fillon e përqamja e modhe. Dhe fillon refreni i çuditshëm dhe shumë i pështirë, se spori duhet vritë të rrugohën në Kosovë që të liftohet me Mitrovićin. Ky refren Ky ishte refreni i përditshëm në Tiranë. Ku dëgjua për herë të parë? Ky refren? Po ndaja qërë, na ishim njërë që tash... A i ke dëgjuar ndonjëherë nga goja Bujar Bukurshit? Jo nga Bukurshit, jo e Bukurshit, jo të tjerëve. Të tjerëve që ishin pjesë edhe LDK-s, apo vetëm LPK-s? Jo, vetëm nga LPK, nga pjesëtarë që ishin LPK. Pra, ishte thënia që duhej të vritej Ibrahim Rugova në Kosovë në mënyrë që të luftohej apo... Po, se ai nuk po lejon me fillu luftën, sepse, që nga viti 93, në Saro, dhe më tuti, nështë më po se jemi dhe ma mirë, ka pas tendencë nga qarqet të ndryshme që lufta duhet të fillohet, dhe nëse nuk fillohet, tash ne do të shkatrohen. Kurse, të ne shkon të ajo ideja që lufta duhet të filloj pas 5 para 12-ve, as në 12-5. Në 12 fiks. Luftën në fakt nuk e kishim dorë ne, e kishin të tjerët. Flas për fillimin e ofensivës. Kështu që kjo përqamje e ka shkatru. Po, këtë përqamje, me thënë të vërtetën, mund të flasë pa dorëza, e ka ndihmu edhe një pjesë e politikës shqiptare. Kush? Po, pjesa e majtë, vazhdimisht ekstremi i njerëzve që kishin me si... të kosën Verhoqës. Fatos Klosi? Po, Fatosin unë nuk kërmajmë, Fatosin ka qenë atëherë në 95-96, po të tjerë që ishin njerëz për krasë të Verhoqës vazhdimësi e tutje. Do thëtë, nuk ka qenë problemi themelor. Ishte Fatos Nano? Fillimisht, jo, Nano, ta shkuptohet se nuk dalin figurat qendrore të proklamojnë gjërat e tilla, po ishin segmentet saktuar që na e ndryshme dëgjohej shpeshherë kjo. Dëgjohej gati në shumicën e najeve që rrishim. Të më thënë, socialistët i frynë kësaj pune. Po, i frynë. Ne ishim të detyruar tash të qëndrojmë dhe të mos i kundërvihemi kësaj propagandë kaq të dashme. Sepse edhe si do t'i kundërviheshim ishim aq pak dhe aq të pafuqishëm që të bënim ndonjë punë mëshëm. Do thotë, na u sugjeru ma vonë që ne të shqyqojmë punën tonë, të rrim edhe të mos lëvizim. Do thotë, në posër kush se unë do të jem maj pasigurt në mes Tiranës se sa në bjeshtë të Zatërishtë, do ishna këshin lërmet atërë, po ja që realitetet në të tila qëfar ishin. Do më thënë, ndjeshe maj pasigurt në Tiranë se sa në bjeshtë të Zatërishtë? Po, 200%. Aktivitetin që më krymon në bjeshtë të Zatërishtë, së kumon në Tiranë. Edhe kaj që ka qenë, konfrontimi me njerëzit tonë, ta mësojmë të hirë me atjetë që s'përtë në nëmë të shpo. Dhe, mash detyru, jam detyru vërtet, që t'jem pastaj prezent në pjesën e profesionit që më takon në arsim. Në i komision për pranimin e studentëve shqiptarë në Universitetet Shqiptare,
edhe në hartimin e teksteve mësimore për nxënësit në diasporë. Ky është edhe orientimi profesional dhe jetësor. Kështu ndodhi. Zotëri Tahiri, do të ndalesha në pjesën e fundit të këtij debati, sepse kemi hyrë në 10 minutën e fundit. E përmendet që morët mbështetje të madhe, zotëri Tahir Zemaj mori mbështetje të madhe nga popullata. Megjithatë u bë një lloj zgjedhje e komandantit apo e zotëri Tahir Zemaj që fillimisht kishte rënë dakord edhe Ramush Haradinaj me këtë zgjedhje si komandant të Tahir Zemajt. Por ndodhi diçka që ndryshoi. Ke njohuri saktësisht se çfarë ndodhi? Përmendet ardhja e Recep Selimit si ndërhyrje drejt për të ndryshuar këtë dakordsi mes Ramush Haradinaj dhe Tahir Zemajt. Që unë do të ndërlidhna fillimisht me ata që thotë pushteti i atëhershëm në Tiranë komplet ka qenë në përkrahjet e atij shtabi. Komplet ka qenë në luftë kundër vis institucionale. Sot Ismeti e përmendi kur vis institucionale apo vis rrugovës? Rrugovës. Sepse vi institucionale ka qenë edhe linja e buja e bukur. Po, edhe tash të ndërlidhe këta. Shiqo, nëse merrni lexoni një librin e Muhamet Kelmendit, e ka nëse s'gaboj, pse s'u kryi fronti gjithë popullor. Do të derisa nga grupi i Saliçekut prej periudhës natëni deri në fillimin e luftës morën 18.000 marka nga Bejar Bokoshi, në vitin 96, 56, lëvizja popullore i merr diku rreth 60.000 marka. Prej Bejar Bokoshit. Domethënë, është paradoksi, derisa ju jap 10.000 LPK-s, pjesës së LPK-s ju jap 60.000. Këtu janë konfirmime do thotë që i bën Muhamet Kelmendi që ka qenë strukturat e LPK-s. Dhe tani, paradoksi është ky, fondin e 3% që 90% e kanë mush antarësia e LPK-s. Po. Dhe lëvizja popullore e ka bojkotuar nën kur nuk ka një antar i tyre që ka pagu 3%. Mund të jesh në antar të tjerë. E ka bojkotuar, do thotë. Nuk i ka njoftë institucionet e Republikës Kosovë. Në anën tjetër, Bejar Bokoshi e mbrohet nga Liga Demokratike dhe pikërisht këto struktura të institucionet të dhënë nga rrogova i bllokon telefonat, nuk i pagu notimin e Ibrahim Rrugovës, qoftë në Francë, ato do të në vazhdimsi. Ndërsa në Tiranë, unë e kam që e tha ky refren. Edhe unë refren ka qenë me 19 prill kur u fut grupi i Saliçekut në Kosovë. Që nga Zvicra, refren ka qenë jemi duke i luftuar dy qeveri, Ibrahim Rrugovës dhe Miloševićit. U përmend ke Ibrahim Rrugovës e Miloševići. Prej këtij shtabi. Ndërsa kur i fut një asaj ky i din më mirë, se kam qenë në qarkullim, aty i kanë pegu, kanë najta disa ditë, i kanë pegu se kanë lidhur më fut fare. Masanene është plagosja e ushtarëve që i din edhe ky. Para shtabit Glexhanit ku plagosis me çeki ai lokaja që janë ndesh çollak dhe i kanë vetëm brek. I kanë plagosi, i kanë gjutë talibanosët. Do thotë kjo ka qenë në vazhdimsi. Ndërsa për ato zotëri Ismeti ka qenë aty prezant kur ka Ramushi. Për shembull, ku i ka rrethu Prabaqani ju ka jap urën për mu largu për aty. Masanë bëni një marrëveshje votim që ky i din mami atë që ka qenë prezant. Po kjo ka qenë platforma aty. Nuk kanë qenë këta për me luftuar armikun. Zotëri Tahiri, a po ndalemi pak te zotëri Bishi, ju keni qenë prezant aty kur ka ndodhur kjo plagosje? Po, do të thotë para se gjithash ne, para se të hyjmë në Kosovë, ne kemi pasur një betim që në asnjë mënyrë as konflikt e jo më të kemi plumba për shqiptarë. Po. Çdo. E ka përmendur edhe Fadila Dërzhona këto. Ashtu. Edhe hyrja jonë luftë, thashë një problemi kyç që na ka sjellë në situatë të jetë pa lakmushë ka qenë puna pasive, mësën na kemi qujtë edhe shumë matronë që është jenë mos armatimi jonë, mos premtimi, mos mbajtje e premtimit nga Bokoshi, hyrja jonë Kosovë, kemi hime handicap që kemi hime me një armatim tjetë amortizume edhe pa mjaftueshëm. Po me gjithmonë me shpresë që ai po më rrinë. Hyrja në Kosovë, ne e kemi menduar që aktivistë atje, guerilla atje do të na pranojnë si shpëtimtarë, si njerëz që njohim përdorjen e çdo arme atje, se ne kishim bërë elaborate të mirëfillta secilin fushën e vet.
ku unë kom pas. Jemi në fund të emisionit, prandaj ju lutem të më përgjigjeni në këto pyetje të cilat normalisht po ngritën. Domethënë, keni qenë prezant në momentin e plagosjes së Po, do thot që njësiq ka pas mosmarrveshjen mes ta quaj shtabit këtyne brigadave dhe shtabit që ishte posa formum si pas asaj që vinte nga Ramosh Haradinaj që... Kush i plagosi këta ushtarë? Pa tash t'jo më rallun si mas deklaratët që është dhonë, Ismet Qekaj që ka dhonë, e ka bo vetë Ramushit, do të tash të Ismetit. Po, Ismet Qekaj. Ismet Qekaj. E këta tjertë, do të thotë që ka ndodhë gjatë rrugës, ne nuk patëm mundësi asë me do me thonë... Si ka ndodhur votimi pas për zgjedhjen, keni qenë aty prezent? Po, do të thotë, në të regova që na lam atje një pjesë të komandës që në krye me Rostem Berishën në Agim Ramadanit që të presin atë armatim në hymë në mbrensi që është një snitch. Ma vonë në Prapaqan, pas luftës, do me thonë, betejës Ljogjës, në Prapaqan ishtë një punë vullnetare gjithë aktivistëve ose kryeplegjët fshatrave të Dukagjinit që të zgjidhet një çështje, një marrëveshje mes Ramushit edhe Tahirit. Edhe kjo ndodhi në një takim që quhet takimi i Prapaqanit, ku një mënyrë u votue se kush do të jetë ai cili do ta udhëheq, po votuan gjithë ata vullnetarë ose përfaqësues fshatrave për rreth. A zgjedhen kështu komandantat? Po, qëllimi ishte që mos të ketë konflikte, që të ketë një unitet, që ne të shkrim forcat tona dhe të drejtohemi drejt anëmikut, sikur që edhe bënim deri atëherë. Në takim, do me thonë, u votue që për komandant Rafshi Dukagjini të jetë Tahir Zemaj. Zemaj si ti? Tahiri vetë Ramosh Haradinaj qotë edhe ja e pranon. Ja zgadoren. Edhe ky gjest i përgjej Tahirit edhe thot, për zavend stemin, unë po e propozoj Ramosh Haradinaj. Edhe gjithë ishim shumë të kënaqur vetëm që të vijë dhejtë një unitet në Rafshin e Dukagjinit. Edhe pas asaj e mbrohemi, si që se di e keni pa atë vendimin, ku jemi edhe unë pjesë asaj komande në të përbomjet ati vendimit që në njërë zyrtare Ministria në shkruan. Megjithatë, është një çështje shumë diskutabile kur e mbrohet kolonel nga Ahmet Krasniqi pikërisht Tahir Zemaj. Në njëjtën kohë kolonel, por që një dokument që nuk u publikua kur, u emëru kolonel edhe Ramosh Haradinaj. Pse nuk u publikua asnjëherë ky dokument për emërimin e Ramosh Haradinajt kolonel? T'jo më real, unë për herë të parë po ndëgjoj për rastin e Ramushit. Unë e di se është vetëm për rastin e... Njëjtën ditë, do më thënë, në njëjtën kohë janë nënshkruar dy emrime nga Zotri Krasniqi. Një për kolonel Tahir Zemajn, një për kolonel Ramosh Haradinajn. Por që ky i dyti nuk u bë asnjëherë publik. Për t'jo më real, për gradim nuk kam njohuri, s'kam qenë aty, po se i përket urit vendimit për formimin e komandës Rafshi Dukagjinit, është thonë dekreti, do më thonë, është thonë propozimi, dekreti nga ministri, edhe është vendos definitivisht ai. Çfarë e dim që është edhe në internet, ka qasje kur të mund me pa. Edhe mendoj që ka qenë një moment për këtë, një gëzim i madh në tërë Dukagjinin, të gjitha njësit mbrojtjet fshatrave. Sa zgjati ky gëzim se? Pa, çka thëmë, sigurisht që jo gjatë. Jo gjatë, sepse erdhi nga shtabi i përgjithshëm? T'jo më real, unë atëherë nuk i kom njoft me emra kush janë. Po sot duke i pa, po tash praktikisht flitet, po ande nuk e kom qartë kush kanë qenë, se kërkesa ka qenë vetëm me Tahir me bisedu. Edhe vetëm me Tahir në bisedu. Edhe di se aty ju kanë kërsu Tahiri, se nëse vazhdon do thëtë të ushtrosh detyrën e komandantit. Qysh ju kanë kërcënu?
Po, me siguri që... Si më shko. Diçka e tillë, po. Do të luftojmë si më shko. Si do qoftë... Do të luftojmë si më shko. Si do qoftë, thëmë, qëllimi jonë ka qenë të kalojmë dhe të pamundshëm vetëm as vjedhje të konflikti. Dhe prap u menjanua konflikti. Po, ne u tregu më dopt në atë rast të u tërhoqëm, për një moment, prap vazhduam, dhe me thonë, veprimin duke demonstruar gjithmonë atë onën e unitetit. Me ta përsh për ato që thë për punë të përçanive. Ushtria ka rregullat e veta, ushtria ka komandimin, urdhrat, nuk ka lutje, nuk ka zgjedhje që thotë, ka rregullat e veta. Se do me ditë që na jemi hutu si popull, kanë qenë dy urdhrat për mobilizim. Se neve në kanë shkaktu donë, në përgjithësi ku kemi qenë shqiptarë. Është dalë një ditë për para urdhri për mobilizim nga shtabi përgjithshëm i Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, dhe ditën e dytë ka pasu urdhri për mobilizim i Qeverisë së Republikës Kosovës. Kjo dëshmon se të dy urdhët që ndëm nga Tirana për mobilizim, urdhri për mobilizim dihet kush e jep, si jepet dhe sa urdhra jepet për mobilizim të ushtrisë. Për ushtri, vërtet. Që është nga të forcat e armatosë, që është nga ajo rezervë. Dhe nga ty është dalë hapta se dikush mes të Tiranës komandan njërë të gabushme. Jep komand njërë ose jep urdhë njërë të gabushme. Ishte i pari? I pari, unë e ku përcjellë ministrë, se ku qenë interesuar, se ku qenë i obligum. I pari ka qenë i shtabit përgjithshëm të Ushtrisë Shqiptare të Kosovës, si urdhër për mobilizim. Po. Dhe cili ishte i duri? A i shtabit përgjithshëm a i qeverisë? Tash në ta vlerësojnë të tjerët, si ushtarak unë vlerësoj se urdhra japin vetëm institucionet të zgjedhura dhe ju ushtria. Ose të emëruara. Dhe ju shtabi. Urdhra, si mas logjikës ushtarakë në botë, japin vetëm ushtrit e organizuara ose njerëzit e caktuar nga institucionet civile. Këtu është ai defekti kryesor. Këtu bë defekti kryesor dhe popullin këtë mos dhe ushtarët u hutun. Po, dhe këtë përqarë shqiptarët e ka përcyer shumë bukur, edhe mund me thënë se shqiptarët dhe në Shqipëni atë kohë, nga 97 atutje, dhe në Kosovë, patën dy sfida që mi ka përcyer këto. Në Shqipëni ka qenë e hapur thirrja për luftë civile i jugveri, dëgjoj mirë. Dhe shqiptarët i kanë kësaj përçame të tmerrshme në luftën civile. Dhe lufta në Kosovë, edhe pse ka pas viktima, të ndërmjetme, ndërsjella, megjithatë ushtarët e thjesht në fronte kanë marrë qëndrimin të cilën e kanë pas si ideal në luftën për liri. Dhe nuk na ka ndodhur siç i ka ndodhur formacioneve ushtarake në Bosnjë e Hercegovinë mes formacioneve të Abdiqit dhe të Izetbegovićit. Është pjesa e fundit. Të ndërlidhen shumë. Duke ju falenderuar instituciona. Që betimi që i janë dhënë në Tiranë dhe ku kanë shku që nuk do të ketë plumb për vlla. Tha parë imi paraqit më dot, jo. Ajo është burnia më e madhe që kanë bërë këta. Sepse do të ishte shumë keq puna. Sa do mi ka sjell luftës pikërisht kjo përçarje? Shqiqa, sikur mos i shkon kjo përçami. Unë kam bindjen e plotë se ne, para të rjeqës të nga Prapaqani, ne kemi ndajt një javë ditë në Hotel Kruj me Saliqekun dhe me grupin tanë duke prit atë armatim. Dhe nga Ministri Krasniqi në ashton armatimi ka ardhë dhe por ndalu në shtetit shqiptar. Dhe thot, ka qenë komplet, ku thamë shtetit shqiptar, po shteti e saj kohë, se populli ka përkrok, popullin Shqipëri. Dhe blokadat totale ka qenë që mos përkrahet vija i Bermogovës. Lufta është bon, unë them, lufta është bon në Tiranë. Lufta është bon në Tiranë. Kujt i pengon të Ibrahim Rugova në Tiranë konkretisht? Konkretisht Partisë Socialiste në krye në atë kohë me Fatos Nanën, në atë kohë një ma përgjes Fatos Klosi ka qenë i kësaj. Edhe ka qenë blokad totale. Shqiqa, mu arrestua oficerat, mu ra, mu sharmatos në Tiranë. Me mu vra, Ministri Mbrojtjes midis Tiranë, a di çka do të thotë kjo ka qenë pikërisht për pushtetit shqiptar në atë kohë. Kjo ka qenë ajo. Prandaj gjithunia
e këtyne oficerave, këtyne institucion që mos kemi, kjo ka arrit që mos ndodha e që ka tha Hamza. Me gjithat na kemi pësu jashtë dakoni shumë. Janë pollogaritje dikun në bazë statistika autonomike dhe dikun rreth 600. Edhe për mi janë që në brame gjatë luftës edhe mas luftës që në brame. Aktivitet politik? Aktivitet politik dhe ushtarak. Për shkak të aktivitetit apo për gatësisë? Për shkak të bindjeve politike. Thjesht për shkak të bindjeve të Visi Ibrahim Rogos. Ugbi Tyçi, ura, ka qenë Vi Ibrahim Rogos, Smajla Hajdari, Vi Ibrahim Rogos, Tahir Zema, flas Vi ushtarake, vinë politike, mos flasim, Xhemal Mustafa gjitha do. Do thotë kjo ka qenë pikërisht ajo që unë kom dëgju refren. A janë këto vrasje edhe brenda për brenda, apo vetëm nga kjo lëvizje të cilat gjatë tërkohës ju referove, zotëri Tahiri? Po mendon brenda për menda ledekes. Po. Unë e kam bindjen e plot se vetëm nga këta. Mund ndodhë që ka qenë një infiltruar më kënej. Falet më parë edhe për pengesat që i bën të Bujar Bukoshi, prandaj edhe po e shtroj pyetjen. Shiqo, Bujar Bukoshi pengesa ka bë, po unë nuk e mendoj që Bujar Bukoshi ka pas ndonjë organizatë caktuar që financui ka. Këta i ka financu. Janë dëshmit të Ministrisë Mbrojtjes që nuk i bojnë publike, janë me miliona që i ka marrë Xhavet Alitit me në shkrem. Nuk ka komandant zone që nuk ka marrë parë për i Bujar Bukoshit. Flas komandant të emnuar nga i shtab. S'po flas për Ministrisë. Do thotë, dhe këto është problemi e se pse dy urna për mobilizim, nëse ka ekzistuar një marrëveshje e Oslos. Dhe lind pyetja, ky shtab kush e emnoi ky shtab? Klepekes, kush e emnoi? Aty ka ekzistuar një votë e lira publik, ka ekzistuar institucion. Cili institucion i emroi këta mragur? Këtu nuk ka përgjegjësi. Në këtë linjen ka përgjegjësi, sepse herë do kur do fondi 3% do të tetohet. Fondi gjithçka për pavarësitë Kosovës, që obat, janë 24 milion. 24 milion që ne për fondin gjithçka për pavarësitë Kosovës që obat ne do të ne bank. Në kombini që do të tetohet, po si do të hetohet fondi me linja 3? Kur e mbledh parat në dorë me ato qeqet që mbledhin me grasat janë shitore dhe sa janë këtu për kërkan. Kanë shkuar ato. Dhe problemi është tu, po them, luftë më shumë është bërë luftë politike për pushtet, për eliminimin e Visi Ibrahim Rogos, se sa luftë kundër me ekshkam. Ka pas luftëtarët asaj vije që kanë luftuar, shiqo luftëtari thjesht nuk ka faja. Ai ka luftuar me gjithë zemra atë. Ndërsa njerëz caktuar që kanë qenë për komandant zonë e kanë pas këtë. Eliminimi total i kësaj vije. Gazetari ka një problem. Problemi i tillë është ky. Unë s'kam problem. Jo problemi i tillë, po Unë se probleme kom shumë, po në këtë bisedë nuk kam shumë probleme. Këtë drejtim është, do thotë, një keq kuptim, sepse kohët e fundit janë dalë teza të tilla të rrezikshme dhe shumë dinake, se mund edhe ata të tjerët të kenë dorë në vrasjen e këtyre për hir të punëve të caktuara ose shërbime të caktuara të tjerëve për me përqap popullin shqiptar kanë bërë këtë vrasje. Çka është shumë jo fort logjike. Sepse Pra, ju po pretendoni që vetëm PK-ja ka gesh në vrasjet si të vijës ushtarake ashtu dhe politike? Unë mohoj se në një shërbimi tjetër të ketë interesuar që të vras njerëz e njën sport për t'ja dhënë palës tjetër. Kështu që tezë për moshtë sot që del në sken teje të gabushme. Unë nuk e di se kush i ka vrau, mund t'jenë. Po, në krejt kontinuitetin e politike se ka ndonë nga 91 deri 99 flet vetë faktet që në ty reale. Kush ishin ata që donin shërmes shqiptarëve? Dhe kjo krejt për hirtë pushtetit. A ka dëshmi më të madhe se 2 listat që i kanë çu shtabe për çdeshëm për likvidim? E para është 114 dhe dyta është diku nëse zgaboj 22 ose 3, kështu ka qenë. Dhe të gjithë ata që e nvroj kanë emrat në atë listë. Kjo është dëshmia ma. Ta mojmë një shembull. Nëse ti po thu që luftën e kemi bone, shtabi përgjithshëm i LPK-s, atë merr atë përgjegjësi të asaj kohe dhe për ato vrasje. Po monopoli i një shtabit, një organizate politike, nuk mund të merret mbi luftën në rezidencë armatose. Edhe ata nuk duhet ja mojë. Çdo komandant, çdo ushtrar që ka luftuar duhet me respektuar mi përkul. Por jo të mohohet komplet lëvizja institucionale drejtuar nga Ibrahim Rogova që nga 91 që kryja e punë, shembull para përmendem aksionet gurile. Janë disa aksionet grupit Saliçekut që ekzistojnë në komunikatat e tyre.
Po, me gjithatë ka dhe komunikata të lëshuara për cilave po e qindorë, për shambull, komunikata 59. Po pikrisht. Që nëse e meni një libër është komplet komunikatat zëri i Kosovës e ka pëtu, nëse s'ka për i bësh në zi është autorës. Nëse ishi gjani, ato janë edhe emna ta, që kur nes kemi pas lidhe me ta. Absolut. Ata me sfar të drejt e mërë, do të organizimin dhe aksionet gorilët të një siti goril që i ka taku institucionet dhe del me komunikatat. Dhe komunikatat në shonë ati nga banhofet e stacionet e të vejnit, unë sheshin për jetit. Ne kemi qenë në 2 aksione, kom përdojt disa për përsëres visi për ilustrim. Kemi qenë në 95-ën. Stacioni policisë njërzic dhe shtëpia të refugjatëve në Babalash. Se ishte kërkesë për Saraganit. 2-3 shtëpia me minerat që të pengot kolonizimi. Do të hala kemi qenë pa dalë, kemi qenë në fshatin po Berezh, në Kështoj, hala kemi qenë në ora 8 kur ta nëshojnë komunikatën, edhe adi s'ka bujt. E përkthejnë komplet, e përkthejnë një tekstet në një telegraf, gazeta ka qenë. Nga gjua serbe dhe botojnë atë. Bile dhe emnin e kemi gabimisht. Si, mund të Selima Tahiraj, kjo e përkthejnë njët gabimisht. Dhe tëtë, ka qenë një tendencë e caktume për njerëzve që i ka qitë sigurimi shtetit shqiptar, i ka qitë në prendim, si ka që danaj, këj krytaj LPK-s, këj shkadrani, për i harra jemë, nëse, që dalin me komunikata dhe të mjetë komplet kjo. Ne respektonin hierarkin, kryo akcione puna heshtë, këta delin me komunikata. Duke i marë akcionet e grupeve, edhe akcionet. Duke i marë meritat për vete. Për vete. Kjo është problemi, dhe këto komunë këtë tendencen e gjitha saj që 20 vite që po flasë, del realiteti. Nuk them, ne po kritikujmë edhe institucionin tanë, bëjar Bukoshin, për gabimet që i ka pas. Por, jatë më hajnë gjitha gjatë. Gjitha gjatë të del në si përfaqe dhe sot i kemi në pushtet në bastë Mërita Vlucë. Shemë, krahu i luzë dhe krahu i poqë. Kush? A ka ma... Këtu pikrisht fillon tragedia dhe vrasje. S'ka kratë poqë dhe kratë luftë. Një krah është. Jo gabim. Zëri Tahiri, falemderit shumë që ishe pjesë e emisionit Debat Plus, kënaqësi që të kisha në studio. Zëri Vishi, falemderit shumë, falemderit që më ishit, shpresoj që takojmë edhe rrave të tjera për të folur pikërisht për këto tema që janë shumë interesante, normalisht për të rishjelluar nga një pjesë e publikut. Falemderit shumë, zotëri Hanës Morina, kënaqësi që të kisha në studio. Falemderit ju, kom vetëm një propozim nëse më mundësohet që për këtë temë është mirë të organizohet jo një debat i tillë i vogël me njerëz të caktuar, po të bëhet një ballafaqim më i gjanë i njerëzve që ende nuk kanë folur dhe qëndrojnë të kështu. I të dy. Jemi të gatshëm për të dyja po. Jemi shumë të gatshëm të nisim, por normalisht kjo pas zgjedhjeve duke pasur parasysh që mund të ikin shumë informata duke kërkuar debate të tjera për ballafaqime politike. Miq të dashur, ishte emisioni Debat Plus, takohemi nesër nga ora 20:30 në Mbrojtje.